Përshëndetje Silvia. Grazie. Po, po sjell një citim të presidentit Duka që tha sot se shqiptarët duan të bëjnë pushimet në Gjermani nga 14 qershori në 14 korrik. Ho sentito Duka, no? Si è riferito a una frase che ha detto il Presidente Duka oggi all'Assemblea Generale, dove ha detto, guarda, io spero che tutti gli albanesi possano andare in vacanza in Germania, cominciamo dal 14 di giugno fino al 14 di luglio, speriamo che restino lì fino al 14 di luglio. Cosa ne pensi di questa cosa? Penso che quello è l'spirito che abbiamo noi. Ripeto che calcio è bello, uno può succedere tutto. Mi ricordo solo un passaggio in un europeo 2016. Portogallo ha vinto, il Portogallo è forte, una squadra forte, là e oggi fortissima. Bellissimo, c'è un grandissimo allenatore anche. E per il Gironi loro hanno pareggiato 3 volte. Fa un po' un flashback lì. Può succedere tutto nel mondo del calcio, è bellissimo, è tutto, 90 minuti può succedere tutto. No, noi ragazzi dobbiamo andare e sfruttare con responsabilità e crescita, come dico a tutti gli staff. È un onore, noi dobbiamo veramente sorridere di andare a un europeo, è una competizione strepitosa, bellissima, onde saranno lì la migliore squadra del mondo, i migliori calciatori praticamente del mondo, d'Europa, per dire, vai, non andiamo al mondo, d'Europa. È bellissimo, dobbiamo sfruttare con responsabilità, crescita e andare lì a lottare, ho dimenticato di dire una frase, a lottare per ogni punto. È quello che noi vogliamo fare con la nostra squadra, con la nostra nazionale. Pra ne duhet të shkojmë në European për të luftuar për çdo pikë këtë duhet të bëjmë, por ky është në fakt duhet referuar citimit, ky është shpirti i dur, shpirti që ne kemi, po themi futbolli është i bukur, sigurisht mund ndodhi gjithçka në 90 minuta. Kemi parasysh rastin e Portugalisë në 2016 në European. Një skuadë shumë e fortë, me trajner shumë të mirë, por mori vetëm 3 barazime në grup dhe pastaj e dim gjithë se si përfundoi, pra që Portugalia fitoi trofeun, por ne duam që të shkojmë ta shijojmë të eksperiencë me përgjegjësinë e duhur, sepse po luajmë në European dhe është diçka fantastike, luajmë dhe lojtarët, ndoshta lojtarët më të mirë në botë apo në Europë patjetër, ndaj skuadrave më të mirë në botë dhe sigurisht qëllimi ynë është edhe patjetër që luftojmë për çdo pikë, por edhe të rritemi dhe të përmirësohemi. Okej. Okay. E fundit, unë ju falenderoj shumë dhe në ditët vazhdim do ju njohim dhe me programin mediatik të kombëtares që fillon grumullimin me datë 29 maj. Do jetë 2-3 ditë në Shqipëri, pastaj do të nisemi për në Austri për pjesën tjetër të fazës gruditore dhe për miqësorët e qershorit. Ju falenderoj shumë.